Dobro večer, poštovane kolege. Aleksandar Vučić i ka ndarë 3 ditët e ardhshme për të marrë ekskluzivisht me Kosovën. Për këtë arsye, ai me 9-10-11 qershor do të zhvilloj bisedime maratonike me përfaqësuesit politik të bashkombasve të ti në Kosovë që për të në këtë rast është lista serbe. Dua që të falenderoj popullin tonë në Kosovë që në mënyrë patësore të dinitetshme po luftojnë për të drejtat e tyre. U them atyre se shteti i Serbisë është gjithmonë kraj tyre dhe se është e rëndësishme që ta ruajmë paqen dhe të tregojmë se ne mund të flasim me të gjithë, përdallim nga disa të tjerë që mendojnë se me provokime mund të zgjidhin problemet e tyre. Nëse vetë se përmendi tema kryesore këtyre bisedimeve do tjetë bindja e serbëve të marrin pjesë në zgjedhjet e reja për pushtet lokal në 4 komunat veriore të Kosovës. I dërguari Amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar tha të mërkurën pas takimit me Vučić në Beograd se ky fundit ka konfirmuar se do të shfrytëzojë ndikimin e tij që t'i bëjë bashkombasit të marrin pjesë në votime. Amerikani tha se kjo pjesëmarrje nuk duhet të kushtozohet me asgjë. We want Serbs to participate without preconditions.